Këtë të premte është ndar nga jeta Andrea Gjavara. Ai ka ushtruar për 20 vite profesionin e mësuesit të matematikës. Në vitin 2007 u zgjodh në kryetar i dhomës së tregtisë dhe industrisë, ndërsa në 2012 u zgjodh në krye të këtij institucioni me një mandat deri në vitin 2015, për të pasuar me dy mandate të tjerë në këtë detyrë. Ceremonia martore do të zhvillohet ditën e nesërme në orën 11:00.